SBA kanë ofruar shpërblim prej 5 milion dollar për informacione për arrestimin e bosit meksikan të drogës Rafael Caraa Quintero, i cili u lirua nga burgu në Meksik pas vuajtjes së dënimit prej 28 viteve. Quintero, që është një nga bosit kryesor të drogës në Meksik, u lirua muajve të fundit, edhe pse duhet qëndronte në burg edhe 12 vite të tjera. Agjencia amerikane në luftën kundër drogës, DEA, thotë se do shpërblej me 5 milion dollar personi që do t'jap informacione që do të çonin në arrestimin e Quinterit, i cili ka humbur gjurmët që ngadalë prej burgut. Quintero ishte akuzuar dhe dënuar në Kaliforni të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vitin 1985 për rrëmbim, vrasje dhe dhunë. Bëhet fjalë për vrasjen e agjentit të DEA-s Enrique Camarena nga ana e Quinteros. DEA ka theksuar se do të përdorë të gjitha mjetet për të parangosur bosin meksikan të drogës.